Në stadhe një pytje për mbledhse, po pajtun që në kemë kolonit dhe jemë shteti pavarë, me gjithat e kene dhe takime dhe konsultojnë me ta, me liderit politik, po flasë, pëse nuk ka këshilla mitësore, dhe të si mitë, si partner, se si dilet nga kjo situatë, pra, pëse nuk ka nga prezenca e juaj këtu, nga ambasadorët tjerë, këshilla mitësore, në kuptimin që dhe të ka dhëllot një rrugë se si të dilet nga situatë. Pëse nuk intervenoni me fjallë matë mat halë? Well, I think I've been full of friendly advice, including today. I think I've been shrumi hopper, and I will continue to be so. I will continue to do my job in terms of meeting the political leaders and telling them that it's time to move forward. The civil society, the electorate, also needs to do the same thing. I am one voice. I'm a loud voice. But my message to the politicians has been clear. In fact, I could even say it in Albanian. Mas e li punën.